zgjedhur nga Kuvendi i Republikës së Kosovës, betohemi solemnisht se me përgjegjësi, me përkushtim dhe me ndershmëri do t'i kryejmë të gjitha detyrat dhe punët që i kemi sipas mandatit të dhënë nga ky Kuvend. Ministri i Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës, Libur Naliu, është ndoshta një ndër emrat më të përfolur, herë për mirë e herë për keq. Një gjë është e sigurt, ai kur nuk ka zgjedhur detyra të lehta. Pse zgjidhin gjithmonë role kaq të vështira edhe kontradiktore? Duket sikur e keni qef që të zgjidhni këto vendet që krijojnë polemika të mëdha. Unë njëtë përgjësisht nuk kam zgjedhur rolin të mija. Kur kam zgjedh të orientohem ka arkitektura, kjo ka qenë zgjedhja ime. Zgjedhja ime ka qenë të kyqem në lëvizje politike të asëm në vitet 90. Prej momentit kur unë kam qenë pjesë e një organizimi politik në vitet 90 që ka qenë, ka pasë të bëj me shlirimin e Kosovës dhe me mobilizimin për luftë kundër Serbis, e pas luftës, e pas burgut që e kam pas në lëvizjen dhe vendosje, prej moment kërë jam bërë pjesë një organizimit, unë i subordinohem organizimit politik në cilin jam, e jap kontributin tim, dhe përpiqem të ndikoj në politikin e përgjithshme të lëvizjes, të politikin e prast, por e bëj detyrën që më saktohet. Unë jam minister, ka mund t'jem vetëm deputet, ka mund mos jem as deputet fare, dhe kjo është në përputhje me politikat e LVP-u. Në basë është zgjedh, edhe me mendimin tim, kjo ministri, përshka kësë është fusha ime, unë jam arkitekt në profesion, jam marrë me planifikimin hapësinor në të shkuar, unë jam marrë edhe me mjedisin e me... Dhe kam qenë me jafërt me këtë fush. Për jo që kam zgjedh unë që t'kem diçka të... që është sfidu se fështirë. Për sfidat natërisht, i kemi mësu të gjithë kalojnë e për to, si qytetar të këti vendet të cilët në këtë 30 vjeqën e fundit ka pas shumë sfida. Kjo ka qenë mënyra jetës që e kemi po. Tani duke lënë kortezinë më njanë, le të shkojmë drejtë në temë. Në momentin që e kemi kuptu që pas ka me u dhonë dhe një përgjim. Filme në kukru si lajmi përgjithës, nuk e kam ditë që a ka dhoj me ministrin tonë. Pas e me unë përmend këshiltarë, atër me njeri kam dërëmbullu këshiltarë dhe kam folë me ta. A ka diçka konkrete që mund të dalë? Dhe e kam pas bindjen që jo, por të tyre ime ka qenë që takohë me të gjithë. Me sëqaru, me sesi në veqe vetë, në qëfar situate jemi që mos eventualisht kam qenë i bindjen që jo. Kam qenë i bindjen që jo, dhe vetëm tash presja të befasosha, të marvesh se qka është përnda. Në momentin kur është vonë pasaj përgjimin, nuk kam qenë këto. Kam pritë, sepse u lajmëru, jo do të dalë pas 3 ditëve, pas 2 ditëve, pas... Dhe unë presja, po pasaj kam pas të lutaj për vjenë. Dhe në momentin kur është publiku, kam qenë në vjenë. Madje kam qenë në aeroport, dhe nuk kam pas qasje në këtu. Ma vonë më kuptu që nuk ishte qenë ashtu si u tha. Por nuk ishte të bënte asë me mu në intervjisa, asë nuk ishte të bënte ma të shqiltarin që përflitej, por ishte një fluske ndërtume që donë të me dojë mos për me pas cak mua personalisht dhe këshiltarin, e që kërë pamë se qka qenë ka, që për mu do të kishte qenë befasime, dali qka ti, dhe po dillet do të veprani me njerë, por dole ashtu si dole dhe. A do të ndërmerë një veprime ligjore ndaj gazetës? Po, jemi duke marë, sepse ka shumë shpifje që ka paskohet thonë. Ma dhe jemë shpeshe dhime që në shumë të ullëta. Nuk në ndali në punën që e kemi. Të vazhdojmë punën, por në anë tjetër do të duhet merëm me ta. Zakonisht, një pjesë e mire politikës në Europë zjedhë që të mos i ndëshkoj mediat. Edhe kur ato, në fakt,
mund të thonë diçka që mund të mos pajtoheni me të. A mendoni që do të ishte udhës që edhe ju të bëni një gjithë? Varë prej situatës. Të na ka pas shpesher deklarime të shumë të pare. Se nga... pastaj filloni e intimidoni ata? Duhet me kuptu motivin se cili është. Kur ka një motiv opozite dhe opozitarizmi, pra zë kritik që do me të pengu në një punë që ti e bën, ta zëmë ti dënë me ndërtu një autosor dhe ka ata që janë kundër, ata nga shështia civilja apo diçka tjetër, dhe të kundërshtojnë, dhe në kundërshtime si për mund të thonë edhe ndo një shpifja apo diçka tjetër, kur e kuptën që ata e ka një motiv të drejt, besojnë në diçka, nuk kepse të merësh me ta në kuptimin e ndërshkimit të tyne. Thënë këto, e vërteta është që ka qenë pikërisht qasje e ngjashme e vetëvendosjes në opozitë, e cila sot është kthyer në një bumerang. Në një vend kaq të vogël si Kosova, ju besoj duhet të keni arritur ta kuptoni realisht kush e ka bërë incizimin edhe pse. A mund të na e thoni? Jo, nuk e di kush e ka bërë incizimin. E kam kuptu kush kanë qenë palët, në fakt njëna palët, të ata që e dim, që e di, tjetë asë që e di kush është, motivin nuk e di sakt, por koincidon me situatën e cilë ha kemi qenë duke u marrë në infrastrukturë, dhe jemi tash duke u marrë, dhe Ministrinë Infrastrukturë do t'i bëjmë auditimet e radhës, që i kemi vargë, dhe kjo unë e kuptoj që mund të sjerë shqetsime, dhe kuptoj që ata njerëz janë të fortë, pra, bëhet fjalë për shumë miliona në Ministrinë e Infrastrukturës, për 10 miliona projekte, dhe kur ti merësh më atë punë, aty kanë pas reagime normal, dhe ata kanë edhe ndikimet në e veta, në shëshinë tonë, dhe i përdojnë ato mekanizme që i kanë. Më kritikët thonë se vetëvendosja ka ndryshuar qëndrim për gjithçka. Ndoshta për gjithçka. A ka diçka që për cilën keni ndryshuar mendja? Për cilën e keni kundërshtuar ose keni protestuar edhe sot që jeni në qeveri se mendoni ndryshe? Unë nuk kam ndryshu mendje në qëllimet e përgjithshme. Ti plotësohesh me kohën, pëson gjëra të reja dhe kjo mbase mund të bëjë të dukesh më ndryshe. Ta zëm. Kur kam qenë pjesë LKQK-s, qëllimi kemi pasë bashkimin kombëtar. Luftën e armatosë, përmbytjen e armatosë kundër Serbisë, e cila e ka për synim bashkimin e shqiptarëve në një shtet, duke korrigjuar padrejtësitë historike që janë bërë, duke pas parimin e vetëvendosjes të qytetarëve shumicë që jetojnë në territorin e caktuar. Pra vendosin në kufive të ri. Në atë rrethon që ka qenë atëherë, mbas edhe ka qenë e mundshme. Me kohën ndryshojnë rrethonat, dhe rrethimisht ndryshojnë edhe metoda e veprimit, ndryshojnë edhe mjetet e veprimit që i ke. Pastaj, je në situatën kur e ke unë mikun, pra administrimin ndërkombëtar i cili nuk t'jep llogari ty, dhe është i mbivendosur mbi ty. Pra, ka autoritet ekzekutiv mbi qytetarët e Kosovës, po nuk jep llogari, dhe ne kemi kundërshtuar edhe këtë. Prap me idejnë e vetëvendosjes që Kosova në fund të përcaktohet statusi i saj përmes vullnetit të qytetarëve. Duke ruajtur gjithmonë vullnetin qytetar dhe organizimin qytetar si primar. Në këtë pikë, në këtë aspekt nuk kam ndryshuar fare. Pra, përsa i përket që zhvillimet në shoqëri duhet të burojnë nga organizimet qytetare, në këtë pikë vazhdoj të jem. Dhe tash çka mendoj? Tash jam në pozitën e ministrit. Dhe kam mekanizma në dorë. Në një anë synoj të realizojmë projekte që janë prapë në linjë me bashkimin kombëtar që nuk bie në kundërshtim me të, e që janë në të mirën e qytetarëve, dhe janë Ministri i Mjedisit, Planifikimit, Hapsinor dhe Infrastrukturës, dhe me këto që janë, do të synoj të bëj projekte të cilat kryojnë kushte më të mira për me realizu atë që e kishim dhe kemi në mendin gjithmonë që nuk e heqim nga goja, por nuk heqë dorë nga deklarimi, fjalla por që po, unë jam për bashkim të shqiptarëve, dhe ky do tjetë qëllimi imi për hershëm. Kosova centristët nuk e duan këtë gjë. Unë nuk jam Kosova centrist. Kjo është, kjo jam unë. Dhe çdo ditë punoj për këtë. Pra, mund të bëjnë ndonjë punë që ka të bëjë me banimin social, e që drejt për drejt mund të mos lidhë, por atë nuk e pengon.
Dhe ma dje kryon kushtet që edhe jo të bërë. Po. Flasim për infrastrukturën, po do të mendoj se si do të ndihmoj projektin në këtë pikë. Pra, gjithçka shikohet prej këtij pikë vështrimi, a është kundër apo është po. Nëse është kundër, nuk e shty. Nëse është në këtë lim, po e shty. Por në këtë aspekt nuk kam ndryshuar. Unë kam ndryshuar në mjetet dhe metodat çfarë i përdorin konform rrethanave ku jam. Dhe çka nuk kam ndryshuar tjetër, që burim i këtyre ndryshimeve janë gjithmonë burimi nga poshtë, organizimet nga poshtë. Dhe prandaj respektoj gjithmonë krimin e lëvizjeve të reja. Ndryshimet në vend ndodhin me me masivitet. Pra, lëvizja në kupton qytetarin e organizum i cili e ndryshon dhe vetdijen. Kjo për mua shumë e vlefshme. Dhe në këto dy pika, unë mendoj që qëndroj në këto, vazhdoj që qëndroj në po të njëjtat pozicione që kam qenë. Vetëm se tash kemi duke tjetër, merremi me nene, merremi me ndonjë vendim aty, ndonjë udhëzim administrativ, të cilat shpeshher mund të jenë larg fare nga këto që i fola, por që duhet më pas a janë kundërshtim s'po. Duke ju dëgjuar, duke të sikur ju mungon opozitarizmi. Po, unë duhet të shoh opozitë gjithmonë. Duhet të ekzistojë opozita. Nuk duhet të luftojmë që të mos ketë opozitë. Pa opozitë nuk ka pa kundërshtim, pa paknaqësi nuk ka ecje para. Kur nuk mund të themi u kry. Sikur që kemi thonë kur është shpall pavarësia e Kosovës u kry, nuk është kry. Edhe kur të bashkohemi, si kur të bashkohemi, asatër nuk u kry. Prap ka punë dhe duhet të ka gjithmonë zëra që kundërshtojnë dhe ata zëra duhet të inkurajojmë në vazhdimësi. Liburna Aliu donte një mesazh t'ia kalonte dhe familjes përmes intervistës. Edhe familjet tona goditen. Edhe në luftën godit edhe familjet. Pra, unë edhe në vitet 90 ku kam rënë në Burg edhe familja ime është godit. Edhe unë jam godit për shkak babait tim. Edhe nana ime është godit për shkak babait të saj. Është godit edhe për shkak xhaxhait të saj. Po e kam vazhdu punën. Edhe fëmijët e mi do të goditen nga unë, nga njerëzit e tillë. Sikur na kohë që na godit ata në mënyrë të pamshirshme, qoftë ndaj familjes, ndaj krejt, që ashtu godasin ta dhe në fëmijën këto krejt. Por, të ashtë që të themja, të ndalimi, nuk do të ndalimi, do të vazhdojmë kështu. Duhet vetëm ja u botë qartë që po, kështu ka me vazhdo me qenë. Dhe duhet mësoni, që është jemi mësu na me ata babalarët tonë, me babalarët e tyre në kësi situata balafashimesh, edhe ata duhet mësoni me të përbalësh me të keqen në këtë rast. Dhe është ka pasoja. Dhe ka pasoja edhe në ty, për ty është mas leti. Burgun tim nuk e kam vujtun. Mas pak e kam vujtun. Burgun tim e ka vujt familja ime, ma shumë sa onë. A me ndoni se ka diçka që e keni bërë gabim? Pun të kenë kësi, të kenë gabimi që sot do të bëja më ndryshe, më mirë. Përgjithsisht në ato vjetë e përgjithshme me mendoj që pojtë. Ka pasur atë zëmë për këtë memorandumin me UBT-n që e kemi pasur. E kam tërheqë. Momentin që kam pasë që mund të ketë ndikim në pavarësisht që s'ka pasë anë financiare e marveshë, që në sytë parë më ka do, ne këtë kjo s'ka ndikimi financiare, nuk ka në një konflikt interesi për interesa, kështu me gjithë, bëhet fjallë për studentët që duhet bëjnë hullumtime, po veç faktin që është bëhet temë, i bie që nuk e kam menagju mirë atë situatë, dhe prandaj kam tërheqë, me idenë që të mos figurojnë si tizë në dokumentin në shkrum nga dy anë që mund të ndikoj edhe në kredibilitetin e ministrisë edhe në kredibilitetin e universitetit. Ndoshta duhet të ndryshoni një qasje në media? Ndoshta po, da pajtojmë. Gjithë mund duhet me pa mënyrën se si duhet të komunikohet me media, të komunikohet me publikun. Këtu mund të bëjmë gabime. Këtu bëjmë gabimet në punë e si, përse da duhet të ndryshojmë për herë të bëjmë avirë. Okej, falim deri të shumë për i të. Falim deri shumë, ishte gënaqësi, po ashtë.